3 orë debat u shpenzua në parlament, ndërsa seanca u ndërpre për 30 minuta dhe në fund u konfirmua ajo që dihej, mungesa e dakordësisë mes shumicës dhe opozitës për çështjen e avokatit të popullit. Asnjë nga kandidatët nuk ka firmat e deputetëve të opozitës për të garuar. Po e them edhe një herë, para një muaji është paralajmëruar në këtë foltore ky skenar. Është thënë nga deputet majorancës. Demokratët ashtu siç deklaruan dhe në Komisionin e Ligjeve janë tërhequr nga firmat mbështetëse për kandidatët e avokatit të popullit, ndaj për ta automatikisht procesi bëhet nul dhe kërkojnë tërheqjen nga kjo çështje nga rendi i ditës. Kemi depozituar me shkrim tërheqjen e firmave. E keni qenë datë 5 dhjetor shkresën zyrtarisht me 44 firmat Partisë Demokratike. Sot që ne flasim, ju po doni të fusni në rendin e ditës për vendimin për votimin e avokatit popullit, kur nuk keni kandidat të ligjshëm. Por socialistët nuk e shohin si akt të vlefshëm ligjor, për sa kohë që sipas tyre firmat ishin tërhequr pasi kishte mbaruar afati. Ligji thot firmat janë deri në momentin e mbështetjes. Nga momenti i mbështetjes, kjo histori ka marrë fund. Të 6 kandidat, fal filozofisë tonë, fal standardit tonë, nuk janë mbështetur nga Partia Socialiste. Janë 100% të mbështetur nga opozita. Pra çfarë kërkoni? Demokratët i akuzojnë socialistët se duan të uzurpojnë postin e avokatit të popullit, pavarësisht se tradita parlamentare e ndjekur prej 2012-s është që të votohet një kandidat i propozuar nga opozita. E keqja banale e kombit jeni ju, e keqja banale e kohës jeni ju. Pse i them këto? Në përputhje me vendimin e Komisionit të Ligjeve të këtij, çfarë është ky merrni vesh ju vet? Ne bëm shkresën tërheqim të gjitha firmat. Binarët e ligjshmërisë dhe kushtetutës për të zbatuar nga ky kuvend do të ishin vetëm në rastin kur Partia Demokratike t'ju kishte nisur një shkresë zyrtare me kandidatët e saj. Kështu që edhe një herë përsëris le të zgjedhim një avokat populli bazuar mbi ligjin, mbi rregulloren, mos krijoni një ngërç tjetër kushtetues me zgjedhjen e një drejtuesi të një organi kaq të rëndësishëm dhe le t'i japim qytetarëve shqiptar një avokat populli që ka mbështetje të gjerë. Jo një avokat populli të majorancës, jo të socialistëve, jo të pushtetit, por një avokat populli për qytetarët. Por përfaqësuesit e socialistëve ju kujtojnë kundërshtarëve se as Endri Shabani dhe asnjë nga kandidatët nuk i kanë firma të mbështetëse, ndaj duhet që të gjithë i nënshtrohen votimit. Lepuri thatë, po këta kush janë? Ne jemi këta. Ne jemi këta. Ne jemi nën kryetari i partisë që është këtu. Ne jemi antarët e kryesisë që janë këtu. Ne kemi firmosur për këta. Edhe si tha ky se kur të fyej ky i vetmi flamur që nuk di kur është ngritur flamuri, të fyej ky është fundi i botës. Është fundi i botës. Si tha, këta tha, gjoje. Këta tha i ka bindur Ervin Saliani. Nuk di kush është as Lepuri Surelit, as Ujku Cërikut. Çfarë doni ju tani? Konsensusi arrihet me firmë dhe me vot. Me firmë u adham ju, me vot është sot. Votimi do të bëhet në fund të seancës maraton dhe kandidati që do të marrë 84 vota do të jetë avokati i ri i popullit, i cili do të zëvendësojë Erinda Ballancën, të cilës i ka mbaruar afati 3 vite më parë.